Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja me stafin e tij sot ka pritur rreth 50 gimnazist nga Zvicra, të cilët kishin ardhur mysafir të gimnazit Gjon Buzuku në Prizren. Ku me këtë rast kryetari Muja tha se ndihet i privilegjuar që pati mundësi të pret këta nxënës dhe me këta të diskutojnë për Zvicrën dhe për Kosovën. Kurse ajo që na nderon neve është fakti se Zvicra ishte ndër shtetet e para që ka njohur pavarësinë e Kosovës, ka potencuar kryetari Muja. Më pasaj ka vazhduar se në të ardhmen presim që të filloj edhe një lloj binjakëzimi shkollave tona dhe atyre nga Zvicra. Formatave që i kam, këto dy gjimnaze së shpejti do të lidhin raporte bashkëpunimi ose binjakëzimi për të bashkëpunuar më tutje në avancimin e arsimimit të gjeneratave të reja këtu dhe në Zvicër. Dhe më thanë, gjimnazi Gjon Buzuku për nëzazit e vetë këtu, gjimnazi nga Zvicra për nëzazit e vetë. Ishte knasi veçantë kur, për mua kur kuptova se në mesin e këtyre nëzazve kishte dhe nëzaz shqiptarë, të cilët pa penges shkollohen në Zvicrën mike, e cila ka treguar, ose politika e saj e jashtme, ka treguar me kohë interesim kujdes të veçantë ndaj rrugëtimit të shtetit tonë të ri në drejtim të pavarësisë. Dhe qeveria zvicrane ishte shteti ndër të parë të shteteve që e njohën pavarësinë e Kosovës dhe për këtë ne i falenderojmë. Ne do të vazhdojmë duke përkrahur arsimin tonë për të bashkëpunuar me shkollat e shteteve mike të Evropës. Kjo shkon në të mirë të avancimit të arsimit në qytetin e Prizrenit. Ndërsa drejtori i gjimnazit Zvicran Martin Zimmerman tregoi se në Zvicër na patën thënë se qyteti më i bukur në Kosovë është Prizreni dhe ne erdhëm këtu dhe këtë që tani më e konfirmuam, ka theksuar ai. Here was very very nice for us. We are very grateful for all the Mikpritja këtu është e jashtëzakonshme, jemi shumë mirënjohës për gjithë shka që na bo për të na pritur sa më mirë. Si që thash edhe kryetarit, mendoj se është shumë e rëndësishme edhe për ne që jetojmë atje të dim historinë e vendit tuaj, pasi ne jetojmë me njerëzit tuaj. Në mesin e këtyre nxënësve kishte edhe nxënës shqiptar që jetojnë e veprojnë në Zvicër.